Do të shkojmë tani me një njëjarje të minutave të fundit, si që një një ure dhe në përmjet fleshi ton informativ, një njëjarje një një rëndër shënuar në spitalin e traumës, ku një 27 vjeqar është vethedhur nga kati i tret i godinës e përpasoj dëmtimet e mara ka bërë që të ndëroj jetë bën me dje policia e tiranës. Në një njoftim para prak, thuet se 27 vjeqari nga Tepelena ishte paracitur në spitalin e traumës për ndim një kësore, është vetë plagosur me mjetë prerës thik në Tepelenë. Policia e Tiranës njofton se 27 djeqari vuante nga problemet të shëndetit mendor dhe si pas deklarimeve të familjarve ka tentuar të vetë edhe më parë. Grupi jetimor po punon për sëqarimin e rethanave të njëjarjes për mbyllet deklarata e punojzve të policis.